Kryetaria Gjakovës Mimoz akusari Lila u zotua se do e liraj nga përgjësia drejtorin Armand Vokshi sa po të njësë procesi gjytësor ndaj ti. Kusari Lila tregoj se nuk është informuar nga Prokuroria Gjakovës për ngritin atë akuzës ndaj drejtorit administrasës së përgjithshme Armand Vokshi. Fillimisht lejoni të them që për akt akuzë ka marrë vesh prej medjave dhe zyrtarisht as komuna, as drejtori nuk janë të informuar nga Prokuroria. Besoj që në një rast të tillë duhej që kjo informat na sille edhe neve se drejtori i administratës publike është një drejtor i cili mban një post tepër të rëndësishëm, por gjithashtu është edhe drejt për drejt i emruar me vendim nga kryetaria komunës. Për ngritjen e akt akuzës ndaj Vokshit për shpërdorim të detyrës zyrtare, kallxa.com raportoi para 3 ditësh. Kusari Lila tha se do i lirojnë nga përgjegjësia drejtorin Vokshi posa të nisë procesi gjyqësor ndaj tij. Në momentin e fillimit procesi gjyqësor, unë do t'i kërkoj drejtorit administratës që të lirohet, domethënë nga obligimet në administratë, për arsye se duhet i njëjti standard dhe i përgjithë. Edhe pse absurdi në vetvete në rastin e fjalë është që ne kemi një prej drejtorëve me performancën më të mirë. Armand Vokshi po akuzohet nga prokuroria nga se detyroi shtëpiakun e komunës së Gjakovës për të blerë një pajisje zërimi, e cila ishte vjedhur nga një i afër midi. Kusari Lila tha se sistemi i drejtësisë është manipuluar për ta shfrytzuar këtë rast si karrem për sulme politike. Është ndryshuar deklarata e personit cili ka përgatitur pastaj kallëzim penal dhe gjitha kjo ngjan asgjë më tepër se në një manipulim sistemi i drejtësisë ose në një formë një revansh për një proces i cili unë prap nuk kam dyshim se në fund do të zbardhet e vërteta dhe në fakt do dalin gjitha argumentet që do ta demantojnë këtë akt akuzë.